Te zyrtar të doganës të Kosovës. Në mesin e tyre serbe shqiptar dhe një pjestari policisë kofitare po dyshohen se kesh përdorën dëtyrën e tyre duke mundësuar kontraband me modra. Por hetimet në këtë rast sipas kërkesës së Prokurorisë Speciale të Kosovës të siguruar nga televizioni janë duke vazhduar dhe gjithsej po hetohen 15 persona. Zyrtarët e arrestuar të shtunën po dyshohen edhe për marrje rushfeti. Sipas kërkesës së PSRK-s, që e posedon ATV, dyshohet se disa nga ata janë përfshirë në këto vepra penale që nga viti 2020, në pikën doganore të Hanit të Elezit, duke kontrabanduar modra pa pagesë. Sipas dosjes, të arrestuarit kishin bashkëpunuar duke lejuar modra edhe nga pjesa varjore e vendit. Prej viti 2020 të tutje, i pandehur i V.M. si person zyrtar, në cilësinë zyrtari doganor, duke shfrytzuar detyrën apo autoritetin zyrtar, ka t'i kaluar kompetencat e ti, në atë mënyrë që me qëllim të përfitimit të dobis për vete edhe për personat e tjerë, e informon të dyshuarin M.V. se kur ka kontroluar në pjesën verjore nga zyrtare doganor, dhe se me çfarë automjete do të jenë zyrtare doganor, kohën kur do të fillon kontrolli në pjesën verjore, për kohën kur i pandehur është në ndërrim me qëllim që i dyshuari të mund të kontrabandoj mallra pa penges. Ndërsa zyrtari policor AA dhe zyrtari doganor TD si pas Prokurorisë Speciale dyshohet të kenë pranuar para të mbështjela me foli në zyrat ku bëhet zhdoganimi i mallrave në Han të Elezit. Gjatë periudhës shkort korrek 2022, i pandehuri M.K. në cilësi të zyrtari doganor, zyrtarit përgjegjës për depo doganore në Mitrovicë së Jugut, duke shfrytzuar autoritetin zyrtar, ka t'i kaluar kompetencat e ti dhe nuk i ka përmbushur detyrat zyrtare të ti, në atë mënyrë që me qëllim të përfitimit të çfarë do dobije për vete dhe për personat e tjerë, ka t'i kaluar që të dalin në qarkullim të lirë mallra të sekuestruara nga dogana, se dhe nuk i ka zgjësuar mallra të cilat është dashur të zgjësohen si pas procedurave, por i ka përvecuar ato duke i dërguar në shtëpit e ti e që pas taj t'i shesa po t'i përdor për vete. Ndërko prokurori i rostit, në kërkes ka theksuar se ata nuk duhet të lijen të lirë, pasi ekziston dyshimi se mund të arratisen me strukturat paralele dhe me grupet kriminale në veri. Nën zyrtaru arrestuan të shtunën gjatë një aksionit të policisë me urdhër të prokurorisë speciale, në bashkëpunim me doganën dhe inspektoratin policorë.